Një pyetje për profesorin nga Kustivari. Si e vlerëson gjendjen e muslimanëve në Maqedoni? A ka rryma të ndryshme dhe a bën abuzime me të rinjtë tanë? Qenë se tash dhëtë edhe une të kyqëm në basë këtyre diskutimeve dhe prezentimeve jashtë zakonisht të qëlluara dhe me vend dhe studime do të thotë profesionalet të cilat qoftë Muhamedi Efendisitari, qoftë doktor Qefli Ademi, me të vërtet ishin çështje të dobishme dhe ne jetojmë në një realitet i cili realitet do të thotë fillon prej pikpamjes që ne dal nga dal duhet reagimet t'i kemi jo me emocione, por me racio, me logik. Sepse emocioni krye këput udhiqet nga instiktet. Instiktet është bota e erët e njerëjut, është pasioni, është dëshira për të qenë ai i fort, për të pas ai të drejtën. Shini, ne shpesh herë do të thotë njerëzve kur duam t'ju bartim një vlerë islame, ne i themi se e vërteta është unë kështu si ta them unë. Ose njeriu din t'i themi nuk është ashtu. Para mendojeni, dilemat më të mëdhaja tek ne janë lidhje me çështjet historike. Krejt bota e ka pastruar çështjen se në histori ka interpretime të ndryshme. Do të thonë mënyra të shprehjes së mendimeve, të cilat ne duhet, nëse kemi aq pjekuri, supozoj, për ta kritikuar një Ebu Hanife, duhet nëse ai 40 vjet me radhë e ka fal namazin e sabahut me abdestin e namazit të jacis, atëherë vllai im i dashur, ti 41 vjet kur do e falish namazin e sabahut me abdestin e namazit të jacis, ke të drejtë thuash për Ebu Hanifen se mendimin e ka gabim. Edhe pse shumë mirë u përmend se sa të ngritur dhe sa të gatshëm kanë qenë ata kanë thënë kështu. Shih, un jam një lloj dietari. Por nëse sheh diçka që është në kundërshtim me një parim, me një vlerë islame, që është kondit, që është themel, që është diçka që Allahu e ka vendos, atëherë unë nuk jam askushi për para asaj. Ne sikur duam të ndërtojmë autoritete, e këtë parë, përmenden emra. Mirë, a emri është më i madh, a islami duhet të jetë më i madh? Është gjemati dikujt, apo duhet të jetë feja? A duhet jetë umeti, që umeti vjen prej, si folje, është prej nënës. Nëna është ajo që mbjell dhe që jep dashuri. Umeti është dashuri dhe respekt mes muslimanve. Asgjë tjetër përpos kësaj. Çdo kush që umetin e interpreton si variante organizimeve të caktuara për të cënuar, për të ndërhyrë në të drejtën e dikujt, me të vërtet duhet distancuar në situatët këtila. Islami vetë vetën e ka ngrit në suazat të këtyre mendimeve të ndritshme, në sajet të atyre djetarve, paramendojeni sot, gjithë ne e dim, jetojmë në një botë apo të civilizuar, e cila paka shumë do të thotë dijen, ne e marim nga të tjerët, por her pas her objektivitetin atyre njerëzve ne e vërejni. Shihni, Europa, sot ajo që ka është Evropë, është në sajet të tre njerëzve të antikës të grekë, të greqisë lashtë. Sokrati, Platoni, Aristoteli. Evropa edhe 1000 vjet nëse duhet Greqinë dhe ushqeje vetëm pse ja ka dhënë mendimet. Dhe ato mendime për të ardhur në Evropë, për të mbrin Berlin, për të mbrin Hamburg, prej Atine mund të vishin përmes Shkupit, Beogradit, Zagrebit, Ljubljanës, Vienës, nuk e di, Zürich, edhe të vinë këtu. E dini si kanë udhëtu ato mendime? Kanë udhëtu prej Atine drejt Kairos, drejt Dimeshkut, drejt Damaskit, prej atje kanë udhëtu në Maroko, prej Marokës kanë dalë në Spanjë, prej Spanjë kanë, do të thonë, në vend që të bëjnë 3000 kilometre, kanë bo 15000 kilometre. Kush u amundsoi Europës që sot t'i ketë këto mendime? Muslimanët. Bejtul Hikme. Bejtul Hikmeja që dietarit, mendimtarit, ati që ka t'jape një fjalë të mirë për islamin, me alton, me ari ja ka paguaj mendimin, mundin, lodhjen, atë ka vlerësuar. Inne ma jaksha Allahe min ibadi hilulema, kjo është e pa diskutueshme. Allahut më të vërtet ata nëse i besojnë denjësisht, i frigohen më së tepër një dietarët. Ai duhet jeti kujdesshëm,
ai nici një herë do e mat, një herë do flet. Kjo është e rëndësishme. Dhe thash, atë që thash se Europa, Umberto Eco, është një ndër njerëzit që e mban mendimin evropian sot në botë. Ideet e atia janë vlerat e Unionit Evropian, mendohet, sepse është një ndër analistët më teksuar, dhe gjithandej vlerësohen mendimet e tia. Ai ka një libër, emri Trëndafilit, dhe ai film u bo në Hollywood, dhe do thot, ai libër u bo edhe film në Hollywood, me të njëjtin emër, dhe ati ka përmend Umberto Eco diçka që njerëzit, do thonë, kur them dija është shumë më e madhe se autoriteti, ai ka mund të fshehja, tha kshu. Në kohën, dhe kur u rimor përsëri Spanja nga krizatat, dhe në ato momente bota krishtere, diqte pandërprer libra, me mujtë të tërë, 6 mujtë thot janë djeg libra dhe janë hudhë në për lumej, nuk u hargjumë. Allah, do të tashmë e logjikoj. 6 muaj, një ushtri me 200.000 njerëz, pa ndërprer djeg libra që muslimant fizik, kimi, matematik, aritmetik, geometri, filozofi, mendim, mjekësi, Avicena, Ibn Sina. Thonë, njerëju që e bëri operacionin e parë, shini, ku është bara edhe ku është ai inspirimi shpirtëror që neve duhet ta marrim dhe ta ngritim këtë? Kështu ngritet flamuri islam, me dije, me institucione. Europa edhe modën, a e dini që e kanë mësuar në Kordoba, do thënë edhe mënyrën se si duhet vishemi, shi, ne sot i kopjojmë, apo, sepse ata e kanë më të mirën, ata do thënë bëjnë diçka që vërtet duket e kapshme, nuk ka asgjë të keqe. Nuk do të se imiton dikë. Ti jeton në një botë e cila është garë për vlera. Dhe Umberto Eco thot kështu. Me gjithë këtë krejt thot, çka bën? Papa, krigzatat, priftërit thot organizuan edhe ju thoshin njerëzve. I mershin librat që i kanë shkruar muslimantë për shkencë. I vinin helm atyre librave dhe e mernin një njëri e detironin që para popullit kështu i mlidhshin në mes të qytetit edhe i thoshin njerëzve, hajtë tash shpletoje këtë duke, do thonë, lëpir gishtin edhe prekeshte libri me helm dhe ai njeri mbytështe. Edhe ato thoshin kështu, a ju thamë ne që nëse i lexoni librat që i kanë shkruar musliman do helmoheni? E keni parasysh se sa largë çështjet kanë ditë të bartin, vetëm e vetëm për ta trishtuar dikë, dhe ne e paguim sot faturën e këtyre inkuizicioneve, këtyre ndërhirjeve kishtare të cilat e indoktrinun trurin e njerit. Ne e paguim çmimin e saj. Por atë arsye, do thënë, i bashkangjitem gjitha këtyre qëndrimeve, konstatimeve të sonshme, inshallah janë të bereqetshme dhe në radhë të parë për ne të dobishme, pastaj edhe për gjithë besimtarët mbarbotës, do thotë, rrugdalja për gjitha këtyre situatave është kthimi në burim, kthimi dhe vlerësimi në dije. Keni parasysh, është vërtet është shumë e turpshme. Njeriu nuk ka lexuar asnjë libër. S'ka problem, Musa Musaj mund të jetë i vogël, mund të jetë pa vlerë, mund ta ofendosh. Por s'paku të vit turp kur e drejton gishtin, thuash kshu kritik dikujt, mos harro se katër ja ke kthyer vetvetes. Apo, është e ki pozicion. Katër janë drejt teje. Dhe ne këto çështje i mësojmë shumë mirë në terbijen islame, në edukatën islame dhe në mënyrën e kultivimit të vlerave islame. Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart egon, unin e njeriut e përshkruan si nefs. Edhe aty në llojet e nefsit, në kategorizimet e nefsit, i dyti me radhë pas nefsu e mare, që Jusufi alayhiselam ka thënë se shihni, nëse thot ndjekni nefsu e mare në surën Jusuf, bisu. Ajo thot është e gjithmon e prirur për keq, për kritik, për dëm. Nëse e ndjekni thot nefsu levame, apo, atëhere thot, ajo është e përgatitur që muslimani gjithmon i thot, ke bo një vepër të mirë, ti mund bësh edhe ma shumë, kjo pak për ti. Shumë interesant, ka një loj ngritje, a ne imësojmë ato gradat, deregjet, shkallet e përforcimit të besimit. Këto ndërtohen këshu, përmes këtyre kategorizimeve. Dhe ne, thot, duhet të kemi atë nefsin kritikat, egon kritike,
Elhamdullah, nëse kemi bërë diçka, shihni, këto janë vepra shumë të rëndësishme dhe kjo është djersi juaj, mundi juaj. Ju keni bërë investim, nuk them shekullor, keni bërë investim të përjetëshëm. Me hapjen e kësaj qendre, inshallah i keni siguru vetvetes një pjesë, një cep, një qoshtë gjenetit. Kjo është shumë rëndësishme. Dhe për atë arsye, por gjithnjë thotë kështu vlerësoje. Bëna diçka sot mirë të dobishme, po mundem edhe më shumë. Dhe kjo nxitja edhe në porosinë e Muhamedit vendositarit ditën e xhumës, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ndihmoni në takva, në devotshmëri. Ne jemi shumë të prirur për kritika. Do të ndryshojmë pak këtë mentalitetin e kritikës drejt mentalitetit të bashkëpunimit dhe të afrimit. Apo, dhe të respektimit se ekziston mundësia një dietar nuk mund të gaboj kot më kot. Nëse e ka frikë Zotin, mos u frik. Edhe nëse e ka thonë diçka gabim, e ka thonë në emër të Allahut dhe ndoshta ka të drejtë dietari ndonjëherë të gaboj në disa çështje. Por ama njerëzve që nuk kanë djersë shumë në dije, unë them këshu, feja nuk është monopoli i hoxhëllarëve, i djetarëve, feja është e krejt besimtarëve, rruga për të mësu feja në shumë kolaj. Muhamedi vendositari ka shku 15 vjet në Siri, urdhno edhe të 16 vjet, bëni diku, me siguri që do kesh të drejt të dalësh para opinionit, para njerëzve, para gjematit. Zyllaret e vendiu ka 45 vjet veprimtari në për trevat ndryshme, në një ngritje në institucioneve, sa me të vendiu në Malajzi, 16 orë me aeroplan. Thënë, rrugët që në të hapura, urdhëra, gjdo kush, ku është e mirë, nuk ka konkurencë. Mos në së frikim, zdo të frikë prej konkurencës, mos bëhet edhe ki hoqë, po le të bëhen dhe jetë së mërzitësh. Për krejtë, Allahu fuqiplot ka dhonë bereqet, sepse ajo është furnizuesi, pa kufishëm. Ne mund të kufizojmë, por ai nuk e ka kufizu mirësinë dhe rahmetin ndaj nesh. Falni nëse e zgjatë. Do të shkëpë një sekondë.